Luiz, por ka edhe stres. Stresi është një prej emrave më të komentuar të showbizit shqiptar. Ai prej më shumë se 50 ditësh është bërë pjesë e Big Brother VIP Kosova. Riperi nga Shqipëria është shëndruar në sensacionin edhe në rrjetet sociale. Në rrjetin e tij social ka përmendur gjithmonë në Big Brother VIP Kosova, ai ka plot 1.6 miliard shikime. Kjo është shifra rekord që stresi ka kapur dhe që po shihet vetëm në rritje nga dita në ditë, dhe duke u bërë kështu një nga pretendentët kryesor për të fituar këtë program. Ndërsa në Big Brother VIP Albania, fenomeni mbetet Luiz Eli.